Deklarata historianit turk e publikuar disa ditë më parë në rrjetet sociale mbi denigrimin e figurës së Gjergj Kastriot Skënderbeut është kritikuar dhe në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak në Lezhë. Nënkryetari I Këshillit Hasan Muca teksa dënoi veprimin e fjalë duke cilësuar si një turp për kombin ton. Ai tha se administrata bashkisë nuk ka qenë në lartësinë e detyrës për të respektuar rregulloren e mirë funksionimit të memorialit, prandaj për t'u larguar këtyre abuzimeve kërkohet me ngulmë një rregullore e re, e cila mbron vlerat historike kombëtare. Duke mos qenë aspak në lartësinë e duhur administrata e bashkisë, na ka lënë mundësi që në Lezhë përpara pak ditësh të ndodhë një precedent jashtëzakonisht I rrezikshëm. Dhe këtu e kam fjalën për një deklaratë të një historiani turk, I cili erdhi në Lezhë, na fyu në dinjitetin ton, në personalitetin ton, në historinë ton, dhe administrata e bashkisë nuk ka qenë aspak në lartësinë e detyrës për të respektuar të paktën e rregullore, e cila ka të përcaktuar qartë mënyrën e funksionimit të memorialit të Gjergj Kastriot Skënderbeut. Në mënyrë që mos të ndodhin fenomene të kësaj natyre, do bëj një propozim që të rishikohet rregulloria e funksionimit të memorialit të Skënderbeut. Në këtë mënyrë, duke bërë një rregullore sa më strikte, ne do të kemi mundësi që në të ardhmen të ndalim abuzimet. Në lidhje me këtë çështje, bashkia ka reaguar, deklaroi këshilltari I djathtë Paulin Marku, nga ku shprehu dakordsinë mbi rregulloren e çdo lloj institucioni që menaxhohet nga bashkia e Lezhës. Absolutisht që deklarata e gazetarit turk e memorialit është shumë e tubshme. E rëndësishme është që bashkia ka reaguar më një herë. Përse për këtë rregullorës memorialit, unë besoj që ashtu siç do funksionojë institucioni bashkisë, më zgjoll, unë besoj që jemi të gjithë dakord që bashkia, qarku, çdo institucion ka rregullore, shkolla, edhe bashkia do me Tash me qenë se ka merruar dhe strukturë, do ketë një rregullore si do funksionojnë gjitha institucionet e bashkisë. Gjatë mbledhjes u diskutuan dhe një sërë problematikash të tjera, si mungesa hapësirave publike në bregdetin e Shëngjinit, çmimet e larta të shazlloneve, pastrimi I mjedisit në zonat turistike e tjerë. Nuk e di se si mund funksionojë bashkia Lezhës kur nuk janë prezant punojësit e administratës, kur nuk është prezant një nga drejtuesit kryesor të bashkisë për të marrë problemet që ngrihen këshill. Pastaj lini dhe problemet tjera, jemi në sezon verën, sezon turistik. Ka sapane është bërë Shëngjini për hapësirat publike. Nuk di gjë ku është plazh publik, ku është plazh privat. 7.000 lek të vjetra, 8.000 lek, ka shku një bilet. Kemi problemet mjedisore dhe problemi më thelbësor që unë e kam ngrit 2-3 herë. Përsa I përket shqetësimin e plazhën Shëngjinit, unë mendoj që ato nëse shqetësimet janë reale dhe nuk ka hapësira publike, ne jemi Këshill Bashkiak, le të ngrejmë një grup pune dhe të verifikojmë, unë e di që është zbatuar ligji për lejnë në hapësirë publike në bazë sipërfaqeve, por është e drejta jonë si këshilltar, të ngrejmë një grup pune dhe të shohim nëse është apo jo ashtu siç ka vendosur bashkia për lejnë në hapësirë publike në shërbim të qytetarëve. Ne na takon gjithë dhe bashkë të kemi një ambient pasë që të kemi turistat kanë mundësi ta shohin bregun e detit. Ndërkohë këshilltarët kanë miratuar dhe disa pika të tjera të rendit të ditës, ku një ndërtoi ishte ofrimi një vlere financiare për një qytetar në nevojë.